Përshëndetje gjithëve të nderuar teleshikues, jemi sërish në emisionin 45 minuta, do të flasim në këtë puntat me një nga përfaqësuesit e mazhurancës, është zoti Ervin Bushati, nën kryetari i Komisionit të Ekonomisë. Do të flasim për ato që mund cilësohen sfidat politike dhe ekonomike të mazhurancës në këtë 2020. Mirë se erdhe dhe një vit të mbar zoti Bushati. Një vit mbar dhe për ju faleminderit për ftesën. Në fakt, kur është një vit i mbar për mazhurancën, duhet kuptohet një vit i mbar edhe për ekonominë e vendit. Nuk e di sa është, si thua, sa është prognoza që për të qenë një vit i mbar 2020 në aspektin ekonomik. Është ana sjellte, në fakt, nëse është një vit i mbar për ekonominë, atëherë është edhe një vit i mbar për mazhurancën, mendoja, sepse puna jon është patjetër në funksion të përmirësimit të ekonomisë, zhvillimit të shoqërisë dhe të biznesit në Shqipëri, që shtetit të ketë përmjet parametrave që ruan, përmjet buxhetit edhe gjithë mekanizmave që përdor për të promovuar biznesin, të ketë një rritje, të ketë një zhvillim ekonomia, dhe ky vit 2020 ka gjasa që të jetë një vit ku rritja ekonomike t'ja tejkalojë vitet e kaluar. Ne parashikojmë që ekonomia do të jetë në terma dhe në kushte më të mira për t'u zhvilluar. Patjetër që nisëm apo në fakt kemi një ngarkesë negative nga viti i kaluar, pra mos harrojmë dëmet e mëdha sociale në jetë njerëzish, pra në ekonomi psikologjike të tërmetit vitit kaluar, dhe patjetër që për të rikuperuar dhe për të marrë veten si nga pikpamja sociale ashtu edhe nga pikpamja ekonomike do të jetë një sfidë. Megjithatë, një sfidë e cila patjetër që do të çlirojë shumë burime ekonomie në vend, shumë burime financiare dhe iniciativa të cilat patjetër që mund të jenë një, në rast se shfrytëzohen mirë, një motor shtes, le të themi, për të shtyrë përpara ekonominë shqiptare. Megjithatë, pse sot ka patur një lajm të mirë në fakt për vendin, është konferenca e donatorëve është caktuar në 17 shkurt, sigurisht që është ende shpejt për të folur, por lajmi i mirë është se Bashkimi Evropian do të ketë një angazhim më të madh dhe shpresojmë ashtu siç ndodhi dikur në shkupin e viteve 70 pas tërmetit të madh. 63 kam shtypur. Pra, vitet 60 kur ndodhi ajo si thua fatkesi natyrore dhe në një farë mënyrë u rimëkëm i gjithë shkupi i asaj kohe, të shpresojmë edhe për vendin tonë. Po ju si mazhurancë keni një prognozë sa mund të jetë fondi që miqtan evropian mund të mbledhin për në këtë konferencë? Atë rradh para është e rëndësishme që ne të mbyllim procesin e vlerësimit të dëmeve dhe kam përshtypjen që shumë shpejt duhet të mbyllet, pra ka një metodologji e cila është vendosur. Është caktuar javës tjetër, është caktuar 16 janari, zoti Bushati. Po pra, mendoj që shumë shpejt brenda disa ditësh kam përshtypjen që duhet të mbyllet edhe vlerësimi i dëmeve kryesore, sepse nuk është aqë thjesht, pra patjetër ka pasur dëme të mëdha si në banesa po dhe në infrastrukturë. Mos harrojmë që dhe infrastruktura është dëmtuar, pra linja elektrike, rrugë, ushqyes kanalizime, të cilat janë të dëmtuara. Pra në momentin që mbyllen këto vlerësime dhe ne kemi një kosto të përafërt të dëmit, patjetër që do jemi më racional në diskutimet me donatorët për të folur më saktë për shifra pastaj se si mund të ndihmojnë. Në buxhetin e shtetit patjetër që është parashikuar një shifër që vlerësohet te 20 miliard lek për të marrë këto masa, ku për të thënë të drejtën ne na u ndesh në ditët e fundit të buxhetimit, pra sepse me datë 26 nëntor që ndodhi ne pothuajse kishim mbyllur gjithë diskutimin në parim të buxhetit të shtetit dhe pastaj fillonte pjesa e paketës fiskale apo sipas sektorëve dhe na u ndesh të ridimensiononin, pra bëheshin një sër ridimensionimesh, pra ne parashikuam që të kishim 20 miliard lek të reja, ku 7 miliard janë nga donacione deri tani dhe 13 miliard nga buxheti i shtetit, por patjetër që shifra, çdo shifër shtesë, nëse vjen nga këto vende mike, patjetër që do ndihmojë dhe do ndikojë më mirë për të strehuar rreth parë sa më shpejt qytetarët shqiptarë, të cilët janë sot pa një banesë, dhe patjetër për të bërë dhe më të lehtë kalimin dhe ndërtimin e infrastrukturës apo të zonave ku ata do të jenë vendosur për të përjetuar. Megjithatë, zoti Bushati, meqenëse flasim për ekonominë, është një shifër që japin ekspertët, ku bëhet qartë sipas tyre, pak më nuk mund ta them saktësisht, por janë më pak, janë diçka rreth 190 milion euro më pak në buxhetin e shtetit për shkak të mungesës arkëtimeve nga planifikimi që ju kishit bërë.
këtu ose keni planifikuar kot, ja keni futur kot, ose jeni shumë mbrapa me arktimet, dhe pse sipas jush kjo gjë, zoti Bushalli? Qofse konfirmoni këtë shifër, ose projekt buxhetin rreth parë prandaj quhet projeksion, sepse ka mbi me dhe që mendohet që do ndodhë. Nuk është një shifër e vogël, 100 milionë euro. Dhe për më tepër pastaj në radhë parë nuk kemi shifra zyrtare, nëse do presim dhe të mbyllen, mos harrojmë që është një vit që ka qenë i vështirë për ekonominë shqiptare nga pikpamja dhe politike. Pra është një vit ku protesta që filluan që në fillimin e shkurtit vitit kaluar dhe u mbyllën me fundin e vitit, të cilat e ngadalsuan, e atrofizuan ekonominë shqiptare, fuqim blerëse, traumatizuan shoqërinë, ishte një vit elektoral me shumë ngërçje dhe megjithatë është një vit që u mbyll me një rritje pozitive të ekonomisë. Patjetër nën potencial, pra mund të kishim dy fishin e rritjes, por mos harrojmë që në mendimin tim, po, të argumentuar, opozita ka luajtur një rol destruktiv dhe patjetër që ka ndikuar shumë në ekonomi, aq më tepër që ishte në periudhën e periudhën e fushës e sezonit turistik, patjetër që i pengoi shumë ekonominë shqiptare, sepse edhe turizmi ra, kur njerëzit shikojnë për lajme në edicionet qendrore, goma djegura, bomba molotov, se ne tash i harrojmë, por gjithë ato kanë qenë vitin e kaluar me që flasim për vitin e kaluar. Pra, kjo pra është politike, zoti Bushalli, po ju keni problemet tuaja, ju nuk po gjeni dot stabilitet me dy drejtoritë kryesore, drejtorinë e tatimeve dhe doganave. Aty herë është një drejtor, herë është një tjetër që tregon që ka një problem real aty, nuk po mblidhin dot ardhurat. Edhe pse? Par, si u thatë që ja keni fut kot. Atëherë unë nuk besoj se është kaq një grop e madh, 100 milionë, shumë grop e madhe për një buxhet vogël si Shqipëria. Ne nuk mund të projektojmë apo të parashikojmë destruktivitetin apo të fusim dhe të faktorizojmë në parametrat makroekonomik të faktorizojmë destruktivitetin e opozitës. Pra, deri sa vetvrasse do jetë opozita për të penguar ekonominë dhe shoqërinë që të provojë që Shqipëria nuk është mirë vetëm që të marrë një karrige kryeministrore. Ajo pra, ne nuk e parashikojmë zoti Bushalli, po ndikon drejt për drejt tek tatimet dhe taksat. Ndikon, po si ndikon? Tashi atëherë, tatimet dhe doganat menaxhojnë, mbledhin paratë e bizneseve të cilat e kanë biznesin funksion qytetarëve. Në qovë se të shtunë dhe djelë, si që ishin ato protestat opozitës, apo të premte dhe të shtunë, blokohet Tirana, blokohet konsumi, blokohen investimet, sepse qytetarët, kur shikojnë pasiguri politike, ulin investimet, ulin konsumin, qytetarët nuk blejnë më të shtunë dhe djelën si normalisht, ne kemi parë që po thuaj se javë për javë, Tirana ka qenë blokuar, Tirana është gjysma bizneseve të Shqipërisë. Në qovë se është kjo frymë dhe blokohet ekonomia, pa tjetër që do ketë ndikim, sepse doganat dhe tatimet, parate e kësaj ekonomie menaxhojnë, nuk menaxhojnë parate Gjermanisë, ku nuk ka rëndësi se çfarë bën opozita. Pra, kjo periudhë dhe kjo situatë, krize artificiale politike, dhe blokimi të tregut dhe të ekonomisë nga opozita, pa tjetër që ka ndikuar në ekonomi shqiptare, dhe do ndikoj dhe të tatimet, se tatimet ato para mbledhin, kësa ekonomie që atrofizohet, pra ju ja vini gjithë përgjegjësinë opozitës, nuk ka një përgjegjësi edhe administrata... Ka një përgjegjësi të madhe pa tjetër opozita. Po administrata tatimore doganore? Dhe pse nuk ka një stabilitet aty, zoti Bushalli? Unë nuk besoj që... Shiko, sa herë ndrohen drejtore, nuk do të thot kjo që nuk ka stabilitet. Është po kjo mazhorancë, është po ai projekt buxhet, është po ajo ministri. Drejtori ndrohet kur s'bën punën, s'punon mirë, ndrohet, sepse po ti të punoj mirë, s'ka pse ndrohet. Nuk jam në ekzekutiv, ngatë. Jo, dakor, po me logjikë themi se jam pjesë legjislative. Dikush që punon s'ka se të ndrohet. Nëse ti sot punon mirë dhe merr kontratë më të mirë me një firmë tjetër, do shkosh me televizion tjetër apo jo? Po, mund të shkosh logjikisht, po, patjetër. Shkosh edhe për punë më të mirë. Tani këta kanë ikur për punë më të mirë, zoti Bushalli. Jo, se morën një shembull që të gjithë ato nuk ka një problem tek tatimet e doganat kjo administrat sipas jush? Unë mendimin tim vazhdoj dhe i qëndroj tezës që Ministria e Financave, doganat e tatimet janë funksion biznesit. Pra tatimet bëjnë një punë më të mirë nëse biznesi punon më shumë, jo nëse këta mbledhin më shumë. Pra koncepti i realizimit planit është një koncept atavik në mendimin tim, vjen nga koha dhe kemi trashëguar dhe po e kemi shumë vështirë ta zhveshim si mentalitet nga koha e ekonomisë planifikuar dhe centralizuar. Ministria e Financave është aty që të lehtësoj punën biznesit, pra
të heqë sa më shumë barrierat, të formalizojë ekonominë, të heqë pra atë shiritin e kuqit që quhet në ekonomi. Cutting red tape që tek biznesi ta ketë më të thjeshtë. Nëse sot ka 5 takime me tatimet në vit, nesër të ketë 3, ky është sukses. Unë suksesin nuk e mas të sa mbledh. Okay. Pastaj pjesa se sa mbledh është pjesa administrimi. Unë mendoj që formalizimi i ekonomisë patjetër do marrë një shtys, ne kemi aprovuar shumë ligje. Ligjin e fundit të quhet të fiskalizimit, ku patjetër kërkohet që të zbardhet pjesa më e madhe e ekonomisë, mendoj që do të jetë një shtys më shumë. Ndonse nuk besoj që këto duhen bërë me periudha, pra patjetër duhet ndërtojmë një sistem që të mos jetë me goditje kronologjike, aq më tepër që shpeshherë qëllojnë në kohën e verës dhe janë të dëmshme, sepse atëherë fillon edhe ngrohet administrata, por të jenë të vazhdueshme dhe të kemi një sistem mekanik i cili funksionon gjithë vitin. Para se të kalojmë tek ajo që është dhe çështja ose pak pyetje që kam dhe për OSB-n, kryesimin e OSB-s, për flitet paktën, nuk e di, ne jemi një vend që thashë themet janë të pranishme që mund të ketë ndryshime në qeveri gjatë këtij muaji. Keni informacion zoti Bushati? A është përgatitur majoranca për ndryshime ose janë në agjendë ndryshimet nëse mund ta thoni? Jam pak racional edhe si ekonomist jam nuk apo, ta që theme apo gjithçka është nuk e kam ide në kokën e kryeministit me të vërtetë dëgjova ja këtu më ta ty për herë të parë sinqerisht unë kam dëgjuar edhe më parë që flitet për ndryshimin e qeverisë megjithatë do të thotë këtë punë keni që të ndiqni lajmin jo të ndiqni çarkulloni se di po të ndiqni lajmin tash shiko nuk ka ana tema si gjë çdo vend botës ka qeveri ndrohen ministra ndrohen drejtor përmirësohet, rregullohet, prandaj është politika e gjallë dhe e vazhdueshme. Rëndësishme është që kemi një majorancë solide që mbështet reformat dhe mbështet qeverisjen në këto reforma të cilat janë ndërmarrë. Dhe mendoj që reformat po japin efekt. Kryesimi i OSB-s është një, më shumë një çështje prestigji për Shqipërinë apo ka realisht Shqipëria një kontribut që mund të japi kësaj organizate? Si e gjykoni ju? Është një fazë maturimi. Kjo tregon që ne jemi të rritur sot nga pikpamja e demokracisë, e politikës, e shtetit ligjor, ajsa të pranohemi në tryesit barabart. Shqipëria që me hapjen e sistemit dhe me vendosjen e një sistemi demokratik, ka qenë pjesë e OSBE-s, më vonë jemi dhe pjesë e Këshillit të Europës, jemi pjesë e NATO-s, dhe pra gjithë institucionet të rëndësishme cilat na ulin tryesit barabart. Në momentin që merë dhe kryesimin e institucionit tilë, mos harrojmë që kjo është ngjarje më rëndësishme mbas antarësimit të Shqipërisë me drejta të plota në NATO, është një ngjarje shumë e rëndësishme dhe mendoj që Shqipëria shikohet si faktor stabiliteti, pse jo dhe pjekurie politike dhe diplomatike, për të krijuar një harmoni në një tavolinë ku janë mbi 50 shtete, 56 shtete mos gaboj, pra mbi 1 miliard 200 milion banor, pra që janë në këtë umbrellë demokracie dhe sigurie dhe të luaj rolin e interlokutorit dhe të facilitatorit, pra të ndërmjetësuesit të shumë proceseve cilat shkojnë në të mirë të sigurisë dhe demokracisë. Aq më tepër që jemi në një situatë sot ndoshta kështu gjithmonë, fragjile, të me marrëdhënie të acaruara, kemi një vend që është në konflikt siç është Ukraina me Rusinë për çështjen e Krimes, kemi çështje të tjera që diskutohen, kemi acarime në lindjen e mesme e tjerë. Gjitha këto bëjnë që ta marrim me shumë seriozitet si sfidë këtë kryesim edhe patjetër që është një fazë maturimi. Deri në fund të vitit ne kemi shumë punë për të bërë, ky është vetëm fillimi, pra. Dhe patjetër që presioni edhe përgjegjësia do të rritet me vazhdimin e vitit, aq më tepër po ta shikojmë që ky vit ka filluar pra edhe me tensione të niveleve ndërkombëtare, jo vetëm diplomatike, por edhe belike, pra ushtarake. Në fakt kur flasim për OSBE-n, kryeministri ka zbuluar tre vizita që ai do të bëjë në cilësinë e shefit të OSBE-s, Ukrainë, SBA dhe Rusi. Çfarë vizitash janë këto zoti Bushati? Nëse mund të na zbulonin diçka, janë vizita, le të themi, për çfarë do diskutohet? E kuptoj në Ukrainë ju e përmendët edhe në Rusi, por në SBA për shembull, çfarë synon kjo vizitë? Nga pesha kryesore për të mos thënë aksionerët kryesorë të këtij institucioni pra të vendosur pikërisht mbas luftës botërore për të ruajtur, promovuar paqen, demokracinë. Patjetër që një nga aktorët kryesorë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në fakt është një vlerë e shtuar me dinjitet
për Shqipërinë që të shkojë në funksionin e drejtuesit të këtij institucioni në Amerikë për diskutuar edhe në Rusi patjetër. Dhe mos harrojmë që një nga tensionet kryesore është ai ndërmjet Ukrainës edhe Rusisë. Gjithashtu të njëjtin problem ka edhe Gjorgjia me Abkazinë dhe Osetinë e Jugut. Kanë zona tjera të ndikimit apo të aty në kufirin me Rusinë, pra janë disa republika të cilat patjetër që duke qenë pjesë e OSBE-s kanë ato ngarkesat e tyre të shtuara në këtë proces. Dhe mendoj që këto duhet të jenë tre vendet kryesore pra që mund të vizitohen dhe me drejtë dhe ndoshta me agjendë të paracaktuar, për këtë arsye janë dhe vendosur këto tre vende kryesore, patjetër Amerika dhe Rusia si dy vendet më të mëdha me ndikim në këto procese. Shpesh herë edhe me ndikim ndoshta edhe pa drejtë në këto procese siç janë ato të vërtetuara nga Rusia në demokraci të ndryshme si në Baltik, apo edhe në Ukrainë, apo edhe në vëndet tjera, e qoftë edhe në Amerikë, ashtu si që është provuar. Pra për t'i kapur, le themi demin nga brirë, sepse ku do t'a nisje tjetër? Oke, okay, me gjithë të zoti Bushate, këto do shërbejnë, janë takime thelbësisht dhe kryesisht dhe në kuadër të shefit ose besa, apo do shërbejnë edhe si pik takimi për diskutimin e marrëdhënieve bilaterale. Për shumë, ka shumë kuriozitet për vizitën e Ramës në Rusi. Dhe a do shërbej edhe si le të themi si pik kontakti mes dy vendeve, marrëdhënë dy vendeve apo thjesht Rama do luaj rolin e shefit ose besë? Kjo në fakt tregon pikërisht atë që kur që thash në fillim që është pjesë e një maturimi politik, pra unë nuk di, por kam përshtypjen duhet të ketë shumë dekada që ne nuk kemi ndonjë vizitë, ndoshta që në kohën e diktaturës për herë të fundit mund të ketë qenë Enver Hoxha në Rusi, nuk e di të ketë më vizitat. Jo, në nivel kryeministrave jo, po më poshtë ka patur. Në nivel ministrat të jashtëm ka patur. Po flas në nivel kryeministri pra se. Po. Ktu është serioziteti i situatës, pra në nivel kryeministrash është hera e parë pra që shkon një kryeministër dhe viziton në Rusinë. Pra, në këtë kuadër apo në këtë veshje, në këtë pozicion, patjetër që është shumë e rëndësishme të shikohet nga dy pikpamje. Pra, e funksionit ex officio që po ndërmerr si pjesë e OSBE-s, e drejtimit të OSBE-s, po pa tjetër pse jo dhe për të qënë në tryez me një nga vëndet më të mëdhaja sot në botë dhe më të fuqishme. Dhe, zoti Bushari... Që pa tjetër ndikon në shumë procese dhe let jetë këmë një moment për afrimi, rritje të shtuar diplomatike, pse jo dhe shkëmbimi ekonomik apo dhe turizme. Mos harrojmë që ne kemi potencial të madh turistik dhe ishte shumë mirë që të kishim një turizëm të shtuar, pse jo dhe nga... Edhe nga Rusia. Nga shoqëri turistike. Apo dhe interesant dhe për ironit fati, zoti Bushati, është që gjithë të protagonizëm Rama e ka falë Ilir Metës, sepse nuk donë të bëjë minister jashtëm Rama dhe ishte presidenti që i tha mere ti detyrën dhe nuk pranoj cakajt. Me gjitha të kjo është e kaluar, besoj. Ju. Interesant, tani më erdhi në mendje, dhe besoj është e vërtet kjo apo jo? E keni, këtë pjesë dhe doni të shikoni ironinë, thashe themi. Kjo është, thashe themi, është e vërtet. Fakti është, kryeministës nuk do në të bëj, bilet po të shonë tabelën është kryeministës dhe ministri jashtëm. E ka të, juridikisht është kryeministri Rama, ministri jashtëm i vendit. Në qoftë se ne do të kishim fituar, në qoftë se ne do të kishim fituar, në qoftë se do të kishim mirë në aljancë. Jo, kjo është një fakt, nuk është, pa, për të ironisë time, është një fakt që ka qenë insistimi Ilir Metës që Edi Rama të bëjë sot ministri jashtëm. Unë nuk besoj dhe kam përshtypjen dhe majorancë nuk e ka lidhur fatin me fatin. Po. Ne besojmë ke ai që është i përgatitur dhe kam përshtypjen që ne si majorancë jemi të përgatitur jo vetëm për këtë sfidë, dhe për çdo sfidë. Prime Minister dhe Ministri i Europës dhe ku ka më mirë se sa ishte ky rast? Kam përshtypjen edhe para. Por nuk do ishte Rama sot këtu kusht. Do të ishte Gencaka, nëse Meta do kishte pranuar nominimin e tij. Kam përshtypjen edhe para një viti në të njëjtin pozicion mund të kishte qenë dhe Aleksis Tsipras për shkakun si kryeministër dhe ministër jashtëm. Ka shumë vende që i kanë. Të lidhura dhe aq më tepër në këtë situatë ne na nderon se kam përshtypjen që më mirë se kryeministri dhe më me gojën plot nga pikpamja diplomatike sa flet kryeministri, nuk do kishte mundësi të fliste një njeri tjetër. Pra, ky në këtë moment insistimi Metës është një vlerë e shtuar. Ka qenë gjë e dur. Ore, në atë pikë ti mund të thuash dhe mund të jeni me fat që keni përballë lulzim bashkë, më ne nuk e shohim si fat, e shohim si. Dakor. E shohim si mundësi për të dhënë më shumë për qytetarët, se nuk e kemi lidhur fatin tonë me lulzim bashkë. Ai do vazhdojë aty dhe ne do vazhdojmë të jemi këtu ku jemi, për sa kohë është lulzimi. Kështu që
Ne kemi vlerë të shtuar këtu. Një tjetër ironi e situatës këtij viti për mazhorancën është fakti që ne do bëjmë një reformë zgjedhore nën monitorimin e OSB-s dhe për fat ose për nuk e di si dorin ta merrni ju, shefi i OSB-s është lideri i mazhorancës. Duket pak si konflikt interesi, megjithatë kjo pjesë e koordinimit që është më tepër diplomatike dhe ka të bëjë me nivelin ministror, nuk ka të bëjë me funksionin e day to day apo sa punës përditshme apo strukturës. Këto janë institucione aq të mëdha. Un kam fatin vetë për shkakun drejtoj delegacionin ton Këshillin e Evropës për asamblen parlamentare. Këto janë burokraci dhe institucione aq të ndërtuara dhe aq solide, pra njësoj si NATO, me të njëjtën sistem funksionimi sa pavarësisht kush e ka rotacionin, për njësoj si për shkakun për Bashkimin Evropian e ka marr Kroacia ka mbështyrë para një jave apo nuk. Po, sot ka qenë një takim i parë i presidentes me. Pra, nuk është se bën çdo Kroacia, në këtë rast nuk është se bën çdo Shqipëria. Këto më tepër janë koordinuese, janë patjetër me rotacion, nuk të jepen nëse nuk je gati, patjetër kjo është një pikë që duhet ta themi. Prandaj thashë tregon është një fazë maturimi, por kjo s'do të thotë që ne do bëjmë çto duam me atë pikë dhe e dyta, rekomandimet ose BEU-dirit për ndryshimet kanë ardhur që para gati 2 vitesh janë gati aty, aq më tepër që kemi rekomandimet e Bundestagut nga ekspertiza gjermane me taksat e me eurot e taksa paguzve gjerman, cilat janë gati me tavolinë dhe janë më të mira që mund të kishim sot në botë, sepse janë dhe më të reja. Jo, e bëra këtë lidhje jo pa qëllim për të folur edhe për reformën zgjedhore. Është një reformë që me sa duket po ju bashkon me zotin Basha, të paktën në shinat e asaj që ju keni ndërmend të bëni. E ka thënë Rama qartë edhe Basha e tha qartë që çështja e sistemit është thjesht alibi, nuk është problem te sistemi, pra duket që dy palet pajtohen në këtë pikë, që të mos preket sistemi, ndërkohë që ka një pjesë të mirë të shoqërisë, madje kanë mbledhur edhe 50.000 firma për të kërkuar ndryshimin e sistemit, po kjo është një çështje tjetër sepse në fund fundit votat i keni ju në parlament. Jo, nuk është çështje tjetër, dhe atë mund ta diskutojmë. Pra, është ka pikë, është ky është një konvencion. Po, pra sistemi në vetvete është një konvencion. Është njësoj si dy lojtar apo tre lojtar, po le të themi dy lojtar kryesor, siç jemi ne dhe ata që ju thatë. Pra, dy lojtar vendosin të luajnë basketbol bashk, volejbol bashk, futboll apo shah bashk. Po. Dhe këto janë konvencione të cilat janë vendosur para se të bëhet. Tani ju keni vendosur të mos e prekni, zoti Bushat. Flasim jo, duhet të them tjetër gjë pra. Po them tjetër gjë, më lejo ta mbaroj. Pra në momentin kur vendoset se cila do të jetë gara, është shumë e rëndësishme që gara të respektohet nga palët, pavarësisht përgatitjes, se përgatitjen pastaj ne bëjmë për veten tonë, ne do përgatitjen fitojmë. Të respektohet nga palët dhe arbitri apo vetvetja në këtë rast, se nuk ka arbitër më shumë se sa respektimi i palës, të bëj që ti të bindesh kësaj loje që ke vendosur. Po a është futboll apo është volejboll, pra sido që të jetë sistemi, ka rëndësi respekti ndaj rregullave para se dhe mbasi janë vendosur. Kjo është e rëndësishme. Pastaj bëhet kështu apo bëhet ashtu, ne jemi të sigurt që fitojmë me PD-n përballë, sido që të jetë sistemi. Dhe kjo nuk na bën që të jemi më pak të dëgjueshëm dhe mos shqimendohemi. Por një ndryshim apo një kthim i rregullave përgjatë lojës, pra ne kemi një demokraci të re dhe të brisht, që nëse vazhdojnë dhe i ndrojnë rregullat, se ne gjithmonë kemi këtë idenë që e provuam po e kishim fajin rregullat. Jo, ma kemi fajin ne. Po ne shqiptarët do mbajmë në përgjithësi, po ne klasa politike do mbajmë në përgjithësi, nuk ka asnjë faj sistemi. Këtë sistem dhe më të vjetër akoma e kanë amerikanët dhe funksionon shumë mirë me dy parti, e kanë që 1776 dhe se prekin. E kanë shumë më të keq se joni. Po ata besojnë që duhet përmirësu klasa politike brenda sistemit. Se ti mund të thuash rregullat e futbollit janë vendosur në 1880 në Angli dhe sot janë të mira. Hajt bëjmë sistem tjetër të futbollit. Zoti Bushati, jam dakord me ju. Sistemi jonë është shumë i mirë. Ka probleme mungesë në vullnetit që puna është ndryshojmë ne. Do të thonë nuk e ka fajin. As problemi është se pas ka fajin as PD-ja, as LSI-ja, as PS-ja, as këto thirrjet apo këto çfarë dalin këto nismat e reja, e pas ka fajin sistemi. Ne që kemi perfekt, njësoj si tishim suedez, fajin ka sistemi. Jo, më po ne si klasë politike do marrim përgjegjësi. Këtu e kam pyetje. Ka fajin sistemi. Tut edhe unë jam dakord që është klasa politike që ka përgjegjësinë. Por më mirë të jetë ky sistem dhe të mësohemi të luajmë mirë. Po këtu është problemi që ky sistem. Sa vazhdojmë ndrojmë sisteme. Ky sistem nuk formon një klasë politike, le të themi, të përgjegjshme, të pavarur në sensin që ka një varësi të madhe të doni ju të kryetarit me deputetët. Ne kemi pas një deficiencë demokratike si komb, si shtet, që në kohën e
nuk e di që kur, shkon mbrapa sa dush, që nkon e Teutës apo ta Gronit kush ka qenë mbret. Nuk na ka fajin sistemi. Ne duhet të mësojmë të luajmë brenda këtij sistemi që është demokracia, s'është perfekt, e kanë thënë që kur e kanë shpikur ata në Athinë. Edhe vazhdon thuhet që s'është perfekt, po duhet luash brenda rregullave. Dhe nuk është se ti kishe një sistem shumë më të mirë, se këto që po thuhet sot, është kthemi këtë sistemi 92-shit apo 96 apo 95 apo hajde shpikim një tjetër sa ishte më i mirë dhe ne do ishim një klasë shumë e përgjegjshme politike, po të kishim jo më ne kemi fajin, klasa politike dhe mënyra se si lobohet, funksionon, qoftë edhe votohet më nga shpeshherë nga grupe të caktuara, se jo gjithë qytetarët. Po shpeshherë mendojnë që hëmë le t'ia japim këtyre se shkurt o thjesht do na punsojnë, o do na japin çekun e bardh, o do bëjnë terapinë shokut si në 90-ën, pra dhe do kthehemi Zvicër nesër. Nuk ka rrugë të shkurtër në demokraci. Klasa politike, Shqipëria duhet të mësohet të zgjedhë njerëzit më të mirë me çdo lloj sistemi. Dhe thash, sistem shumë më të vjetër dhe shumë më arkaik e ka Amerika, e ka Franca, e ka Anglia, por kanë maturim politike që zgjedhin më të mirët. Nuk ka të bëjë sistemi. Nëse vazhdojmë ndrojmë sistemet, do zgjidhen po këta njerëz dhe do themi shikoj se ky eksperiment që bëmë me sistemin ishte i gabuar, do zgjidhemi sistem tjetër. Dhe ka nja 600 sisteme. 600 herë pjestim për 2, i biçi për ne për 300 zgjedhje të tjera, të vazhdojmë të kemi sisteme të tilla. Zoti Bushati, po flisnim për atë reformë zgjedhore, ju e thatë qartë që nuk është e nevojshme ndryshimi i sistemit, por... Jo që s'është e nevojshme. Jo. Sistemi në vetë vete nuk është e do sillte një precedent shumë të madhe elektorale. Ne po flasim për diçka konkrete, për derisa dy palet, ju dhe kambi tjetër, që ne kemi dashur jeni dakord që të mos preket sistemi. Ndonë se i kemi, dhe më dhe. Vullneti i Partisë Socialiste si Mazhorant, përtej prerekuzitës së vota, pra ne i kemi votat në parlament. Jo, zoti Bushati, se kjo po flasim dhe me një parti ekstra parlamentare. Kjo është për të largohen dot populli, sepse po ju zotëri se këtë po të them. Po ju thoni që ne jemi vetëm për rekomandimin e OSB Odirit, pastaj thoni jemi të gatshëm flasim për sistemin. Tani në rekomandime nuk ka sistem aty. Nuk thashë që përjashtojmë, unë këtë po them. Në vetvete thash. A, ndonse ne kemi votat, jemi gati të bisedojmë me një parti ekstra parlamentare, siç është ajo e PD-së zotit Basha, se ka dhe i PD në parlament. Pra, jemi gati të flasim dhe një parti që nuk është në parlament, pra aq të hapur jemi në vullnetin tonë. Kjo vjen nga pozicione force, nuk vjen nga pozicione dobësie. Jo, se kshu ju konvenion se ajo pjesa PD-ja brenda do ndryshimin e sistemit, nuk është në qasjen tuaj. Kurse juve ju leverdisit flisni me PD-n jashtë sepse PD-ja jashtë nuk do ndryshimin e sistemit. Nuk, shiko. Jo, kjo është absurde vetvete. E para absurde, unë flas për faktet, pastaj absurde se ne, jo pra, se nëse ne nuk do kishim vota nëpërmjet kujdo që është në parlament, s'do flisim me parti ekstra parlamentar që s'ka vota. Ne vetëm me veten tonë nuk i kemi votat. Po zoti Bushati, ju dini që opozita, PD-ja dhe LSI-ja në parlament duan ndryshim e sistemit dhe kanë kushte, e kanë vendosur në komisionin e reformës. Në qoftë se ne nuk do bënim dhe do ishte kështu gjithë opozita, se mos harrojmë, kuptohet që është konfuze pse opozita ka disa pjesë dhe disa frymë. Pra, ka një PD brenda parlamentit, një PD jashtë parlamentit dhe ka një PD brenda parlamentit e cila ka disa opinione. Dhe gjithashtu ka një LSI jashtë parlamentit, një LSI brenda parlamentit e cila edhe ajo ka disa opinione. Me fraksione dhe ata. Po nuk e di, pra, tash ky është problemi atyre. Pra, ne dhe mund mos flisni me Partinë Demokratike, se në fund ditës na duan ata që janë aty. Po, Partia Demokratike s'ka vota. Kjo e Lulzim Bashës. Pra, PD-ja jashtë, se PD-ja brenda pra PD-1 apo PD-2 si për konvencion, le t'i quajmë si duash. Pra nuk është se ne po flasim me një forcë që s'ka asnjë votë, pra ne po flasim me forcat pa vota, pikërisht për ta bërë sa më gjithë përfshirëse. Dhe kjo nuk vjen nga pozicion dobësie, vjen nga pozicion force dhe vullneti për të bërë më të mirën për qytetarët, se nëse kemi garën me PD-1 apo me PD-2 apo me LSI-1, LSI-2. Ne kemi garën me qytetarët shqiptarë që t'i japim më të mirën. Okej. Okay. Zoti pik nuk është se kemi garë. Zoti Bushati, megjithatë ka opozita, ajo që është jashtë parlamentit, ka një skenar, thotë të bëjmë sa më shpejt reformën dhe të shkojmë zgjedhje. Dhe deri diku bërja e reformës është në një linjë edhe me ju si mazhorancë. Por pjesa tjetër deri tani nuk është shprehur e qartë, pavarësisht se kryeministri ka thënë që ne zgjedhjet do t'i kemi vetëm në qershorin e 2021-shit. Është një mundësi që në rast se ka një kompromis për të kthyer edhe këtë opozitë që ka mbetur jashtë për ta kthyer në sistem, të vendet shkojnë zgjedhjet parakohshme gjatë këtij viti? Kur mund të bëhen zgjedhjet parakohshme?
Do të thonë nëse miratohet sot në shtator për shkak. Nëse miratohet prapë opozita nuk është gati më. A sa ajo brenda. Tani keni hallin e opozitës, ata thonë jemi gati. S'kan për ta kërkuar pas zgjedhjeve të parëkueshme, ato e kanë vetëm si këngë opozitare për t'i treguar dhe për të karikuar njerëzit e vet, pra është e vështirë ti jesh në opozitë. Po. Është e vështirë ti jesh në opozitë dhe të mbash me adrenalinë mbështetësit e tu me idenë që do presësh edhe 8 vjet tjera. Pra është e vështirë. Dhe opozita që nga dita e parë, që me 17 shtator 2013 kërkonte zgjedhje parakoshme, se e dinte që s'do t'i mbante dot mbështetësit 8 vjet, pra një mbështetës racional nuk i thuhet apo një mbështetës jo racional, për prandaj janë mbështetës politik, nuk i thuhet që mbas 8 vjetësh flasin. Gjithmonë i thuhet për zgjedhje parakoshme, unë kuptoj. Këtë atë e kanë për të karikuar vetët. Po kjo s'duhet na bëjnë ne që jemi brenda parlamentit apo politikan racional se në fundit do qeverisim si majorancë, duhet jemi racional. S'mund të hymë dhe ne kjo pjesa e frymëzimit poetik. Mund të veproni si Zaevi për shembull, që çoi vendin zgjedhje parakoshëm se ai me sa duhet ka një nuk kishte një majorancë të vetën në parlament. Po dakord, po mund ju mund përfitoni nga kjo periudhë sepse çdo vit konsumi i majorancës është një vot më pak nesër. Denis, pastaj kjo është një llogari politike që bën çdo qeveri. Dakord, pra, për këtë punë kemi tjetër kryeministë, nuk je ti apo nuk është një tjetër kryeminist. Jo, sigurisht, po flas për ju, por nuk është se kam unë në dorë zgjedhje parakoshme. Atëherë, e para ne nuk e bëjmë këtë punë për të marrë vota ose jo. Radh parë një majorancë është mandatuar për të qeverisur Shqipërinë. Po. Dhe nëse e keni parasysh, kemi një kryeminist që ka thënë që do ta shpenzoj votën për të rregulluar dhe për të përmirësuar Shqipërinë. Ne nuk kemi aty që të fitojmë prapë. E para është që patjetër të përmirësojmë Shqipërinë dhe kur ta përmirësojmë, të mandatohemi sërish. Nuk jemi aty thjesht të bëjmë çdo llogari që të fitojmë vet, pavarësisht sa keq shkon Shqipëria. Nuk është kjo logjika. Okej, zoti Bushati, megjithatë, çfarë, sepse un po flas me mesazhe që vijnë nga opozita. Opozita thot, unë jam këtu të përgjigjem çdo mesazh të opozitës. Jo, dakord, po le ta diskutojmë pra. Opozita thot, duhet të bëjë reforma brenda. Mas sqaro kujt opozita? Ajo pra që është e bashkuar jashtë, ajo që është jashtë. E bashkuar jashtë. Ajo që është opozita 1, siç e quajnë ata jo. Po doja një. Po ishte e bashkuar, ishte brenda. Po e bashkuar me forcat e tjera, me LSI-n, me. Po ishte e bashkuar, do ishte në parlament. Megjithatë, do dimë të luftonte. Përtej humori do të bushali. Po humor atë shu jam. Në rast se bëhet, pse po nxitohet edhe majoranca opoziton ta bëj reformën zgjedhore shpejt. Brenda kush është nxituar? Po tani ne kemi thënë dhe brenda 2-3 muaj do të përfundoj reforma. Dhe në tavolin ka një karrige ex officio për këtë opozitën jashtë, që dhe ajo është ndarë në disa pjesë, por që në fund ditës kemi një karrige për lëvizjen bashkë, po e marrim shkurt fare. Se mos rrim tash të konfuzojmë dhe qytetarët kush është opozita, se janë shumë opozita thash. Kemi një karrige për Ulzim Bash, është vendos taket ai. Ja kemi dhënë. Po. Tani në momentin që bijem dakord me gjithë këto terma, ne do jemi gati për të miratuar një paketë të legjislacionit e cila patjetër do garantojë zgjedhjet e ardhshme. Po nuk është e rëndësishme kjo kaq shumë për qytetarët sa të mbetemi vetëm te kjo. Qytetarët duan të dinë çfarë do bëhet për pasojat e tërmetit, si do heci ekonomia, ç'a masash do marrë majoranca. Pra këto janë çështje të një gare ndërmjet një opozite A, B, C dhe D dhe majorancës. Po nuk besoj që kjo është thoni jo është e vërtetë. Në fakt qytetarët nuk i kanë ngel tani aty. Qytetarët janë pak të mërzitur, ne kemi diskutuar edhe herë tjetër zoti Bushat se ka 6 vite që s'po rritet asnjë rrogë, asnjë pension. Ktu e kanë pak. Po përveç 2-3 sektorëve, policëve dhe pushtyve dhe mësuesve, ju rrogën e merrin administratë? Po flas për administratën. Atëherë administrata sot është shumë e vogël se sektori privat. Pra mos e themi këtë të rrogave vetëm bazuar mbi administratën. Po ndonëse ju ato keni në dorë, ju çfarë doni, dorë menaxhoni dhe pagat e sektorit privat tani? Jo, menaxhojmë atë, po shteti stimulon dhe rrit ekonominë dhe krijon kushte që ekonomia të rritet më shumë. Punsojmë më shumë qytetarë. Politika e rritjes pagas nuk është një politike, është një politike durë zoti. Dhe të rriten të ardhurat. Se po rriten pagat do shpenzohet më shumë, do konsumohet më shumë, i dini më mirë këto. Sot po lexoja kanë dalur shifrat e punësimit në Amerikë sot, kanë dalë për dhjetorin e 2019-s dhe mund të jetë ky muaj 111-12 me rritje të punësimit, sot është në nivelet e 3.5% më të ultit në 50 vite. Më të ultit në 50 vite të papunësisë. Megjithatë, rritja e pagave është në nivelet më të ulta, pra nuk ka ndodhur, dhe është në nivelet e 0.18% a diçka përqind në krahasim me ato që ka qenë. Ka shumë parametra se kur arrin të rritet paga pavarësisht rritjes ekonomike që Amerika prapë ka shumë të madhe, sërse po krahasojmë. Por nuk është që çdo gjë përkthehet me rritje pagash. Pra, me rritje ekonomike
rritet konkurenca, por ne nuk kemi shteti centralizuar që ne të garantojmë dhe të vendosim si do rriten pagat. Dhe mos harrojmë që sektori publik është në konkurencë me sektorin privat për kur i vjen kapitalit njerëzor. Pra njëri që mendon që punon më mirë, si qeni ju, keni shku ke privati dhe bëni shumë mirë dhe paguani shumë mirë. Kjo është një konkurencë e hapur. Okej, okay. Zoti Bushati, partia demokratike, pavarësisht se ju tha të kthehen pak edhe tek politikisht, sepse partia demokratike është duke ju goditur në atë që ju dhëm më shumë, dhe ajo që ju dhëm më shumë ka të bëj me kandidatët. Sot kishim një tjetër rast të dhimshëm për ju në fakt, kryetari i bashkisë Mallakasës, le të ndjekim se si është shprehur sekretari i përgjithshëm i PD-s dhe më njëherë rikthehem me zotin Bushati. Strategjia e Edi Ramës për të mbrojtur kriminalin Qerim Ismailaj, me betimin se ai nuk është i dënuar dhe as i dëbuar nga Greqia, nuk ka asnjë vlerë. Ajo është një strategji e dështuar që do të ketë vetëm një përfundim. Edi Rama do të largohet me turp si kryeministër, i cili ofron vetëm një fakt për qytetarët, bashkëpunimin me krimin. Sipas vërtetimit me numër protokolli 405 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Athinë, Edi Rama i Mallakastrës, Qerim Ismailaj, rezulton i dënuar me 3 vjet burgim nga gjykata e Kijos në datë 25 shkurt të vitit 2000. Ai është dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, plagosje dhe rrahje, dhe nuk e ka vuajtur dënimin për shkak të mosgjetjes në territorin grek. Sot nuk është koha për mashtrime. Sot është koha për veprim nga organi i prokurorisë. Zoti Bushati, thoni ç'të doni me zotin Basha, me Partinë Demokratike, po këtu u ka kapur pikën e dobët dhe u bë disa raste që dalin individ me probleme me ligjin dhe gjërat kësaj natyre. Madje në zgjedhjet lokale është dhe më rëndë situata sepse nuk keni patur as kundërshtar. Rama ka bërë një mini reflektim kur ka thënë që do vendosim rregulla më të forta, po ende nuk është bërë asgjë në funksion të kësaj, po është një kosto që ju ka ardhur koha ta mbani, qoftë edhe moralisht, qoftë edhe politikisht. Reforma në drejtësi është pika jonë më e fortë, nuk është pika jonë më e dobët. Jo, po flas për këta kandidatët, 1 2 3 4. Tu spo spo. Po mos u merr me. Jo, dakor jam po. Le të flasim për shkakun, pra kryesoret. Reforma në drejtësi është aksioni ynë kryesor politik dhe është pika jonë më e fortë. Patjetër që nuk e di për rastin, ngjelet drejtësisë për këtë, mos e komentojmë për njerëz dhe qytetarë të lirë Shqipërisë. Çdo gjë që sot dhe nesër do jetë edhe akoma dhe më ashpër raport me ligjin, është një vendimarrje me ndërgjegje, me vullnet plot politik Partisë Socialiste. Pra reforma drejtësi është aksioni më i fortë politik, që nuk ka pasur vullnetin dhe s'e ka bërë asnjë forcë politike. Këto janë zgjedhjet e para elektorale të që do vinë, që bën, jo këto që bën, po? Që janë bërë në efektin e ligjit të dekriminalizimit. Pra është hera e parë që provohet, mos them eksperimentohet. Pra, ku qytetarët që kandidojnë, do duhet të kishin deklaruar te formulari i dekriminalizimit, ku duan të kandidojnë për kryetar bashkie, që janë të dënuar ose jo. Nuk ka asnjë mekanizëm ligjor Partia Socialiste, sepse nuk është prokurori dhe nuk është Interpol, që të gjejë dhe të parashikojë apo të di se çka bën çdo kandidat në të gjithë Shqipërinë. Po si gjen PD zoti Bushati? Se kjo është pak naive. Dvim te kjo pjesë. Unë e kuptoj, këta gjenden kollaj se këta njihen në komunitetet e tyre, nuk është se s'njihen. Nuk mund të ecim me këto parime tash, njihen dhe dihen. Ne kemi fakte dhe njerëz që deklarojnë me vullnet plot. Ajo që është për tu dalluar është Partia Socialiste në çdo rast distancohet dhe nuk i mbron, ndryshe nga Partia Demokratike në të shkuar që ka pasur drejtor, ka shkaktuar tragjedi dhe nuk ka marrë përgjegjësi askush dhe i ka mbrojtur qeveria, i ka mbajtur në punë Partia Demokratike dhe ndërkohë që vazhdonin dhe dënoheshin apo ishin procese gjyqësore. Ne jemi të qartë në këtë pikë. Rrugët tona ndahen, ne kemi vullnet shumë pozitiv në këtë pikë, që të ruajmë idealin dhe procesin. Dhe procesi është të mbrojmë reformën drejtësi dhe të mbrojmë ligjin. Në momentin që, dhe këtë e ka thënë kryeministri shumë qartë, rrugët janë të ndara, në çdo kush që ka shkelur ligjin, qoftë dhe për këtë procesin e deklarimit në mënyrë të pavullnetshme apo të vullnetshme, se këto janë për të vërtetuar, dhe unë jam as qytetar as prokuror. Jo, ajo është një dokument i gjykatës greke, qoftë
Qofse pastaj Partia Demokratike arrin deri aty sa mos të marrë një dokument falso, është jo, ishte një nuk po them këtë. Por, jo, jo, nuk po por, them këtë. Por këtu po dalin disa raste, të paktën 2-3 janë verifikuara. Nëse mund të ketë shumë sikur, po s'do bëj skenarin tash edhe skenaristi. Po. Është ai personi, s'është ai personi, është i vërtet, s'është i vërtet, a flitet për këtë, a është diçka që i përket lider. Këtë e caktojnë institucionet përkatëse, prokuroria e merr, e çon KQZ, hiqet mandati. Ne s'kemi asnjë ndikim këtu. Dhe fakti që e ka bërë KQZ këtë, pa u ndikuar asnjë sekond, momenti që i kanë vajt brenda ditës e ka zbatuar, tregon që është tërësisht larg influencës apo orbitës apo gravitetit të Partisë Socialiste këtë pikë si mazhorancë. Dhe nuk ka asnjë ndikim. Kjo KQZ është me njerëz që janë emëruar nga parlamenti dhe për asnjë moment nuk kanë mbrojtur interesat, le të themi. Por tash që ne të parashikojmë dhe dim u ndik të tjetrën. Jo, Partia Socialiste ka vendosur që në fushatën e ardhshme kërkoj 3 muaj, 4 muaj në avans për të verifikuar dhe prapë do ta ketë shumë vështirë sepse vetëm prokuroria mund të kërkojë. Kjo kërkesë do futet në kod apo si do bëhet e lishme kjo kërkesë? Ne zbatuam në zgjedhjet e Partisë Socialiste ku i kërkuam gjithë anëtarëve të Kongresit apo kandidatëve që ishin për anëtarë të Kongresit të Partisë Socialiste që patëm zgjedhjet në muajin e në nëntor, në 16 nëntor të kishin të plotësonin deklaratën e deklarizimit që nuk e ka bërë asnjë forcë politike. Po, pra, vetëm për të kandiduar dhe brenda forumit që nuk ka as shkelje të asnjë ligji, po vetëm për të qenë më të pastër se sa po, edhe vetë procesi ligjor, ne kemi kërkuar nga anëtarët e Partisë Socialiste të plotësojnë formularin e deklarizimit që në fakt nuk është kusht pengues. Sigurisht do të pushat. Megjithatë, shoh që problemet konstatojmë që problemet ju ende i keni dy raste, kemi Durrësin dhe Peqinin. Sot kishte patur probleme për zgjedhjet në Peqin, në Durrës po ashtu një kandidat kishte kontestuar procesin. Pra, është një problem që me sa duket nuk po i shqitet Partisë Socialiste. Çfarë problemi? Zgjedhja e figurave me integritet, me Shiko, ne jemi, pa njolla, pa ne probleme. Ne jemi vetëm parti që ka zgjedhje për strukturat tona. Dhe patjetër që ka garë, ka kontestime, por nuk është se ka ndodhur në një gjë jashtëzakonshme. Ka një kandidat që mendon që i është shkelur e drejta. Do ta sjellë ta shikojë këto organet dhe institucionet. Ne kemi një KZPB që quhet që merret me këtë punë, si KQZ-ja, po është e brendshme e partisë, që i vlerëson edhe patjetër shikon sa ndërkohë që gjërat tilla nuk ndodhin fare në partitë e tjera, se s'kan fare zgjedhje. Jo, nuk kanë zgjedhje. Edhe në PS nuk është se ka zgjedhje të mëdha. S'ka. Patjetër që ka, po zgjidhet në çdo bashki të Tiranës. Tani mos ju kujtoj faktin që në çdo bashki të Shqipërisë. Zoti Bushari, mos ju kujtoj faktin që kryetari i partisë ka nuk e di që në vitin 2009 që nuk zgjidhet më. Pra, janë 10 vjet fiks që nuk është zgjedhur kryetari i partisë. Nuk ka 10 vjet, zgjedhjet janë bërë mbas. Jo, ajo është e fundit. Është bërë një referendum në rast se ashtu kështu, po jo zgjedhje. Po ne kemi në statut një kryetar që fiton zgjedhje të përgjithshme është kryetar automatikisht i mandatuar. Sepse ka marrë besim popullor. Po ja, pra, a është fakt që s'ka zgjedhje në PS? Nga 2009 Edi Rama ka fituar 2 zgjedhje. Ja 11 vite. Është fakt që Edi Rama ka fituar 2 fushata elektorale. Zonja e nderuar Merkel fiton çdo herë zgjedhje dhe bën zgjedhje në parti. Kështu që ka standarde të tjera bota që mund të jenë më të mira se sa tuaja. Ne kemi standarde shumë të mira dhe jemi të vetmit që gjykojmë këtë pikë, se të tjerët s'kan fare standarde. Ne jemi vetëm parti që kemi zgjedhje, e para, e dyta. Kemi një kryeministër që është mandatuar nga qytetarët dhe ka fituar 2 fushata elektorale, 2013 dhe 2017. Dhe fushatat e ndërmjetëse që janë për bashkitë, i kemi fituar në mas dërmuese. Pra kemi të mandatuar nga qytetarët. Kështu e kemi në statut. Kush nuk i pëlqen dhe ky statut? Mund të shkojë dhe në çështje juaj, statuti çështja juaj. Ti hym kësaj pjese. Unë moj standard që është më i mirë, megjithatë, disa kandidat janë mund të jenë mbi 200 kandidat që garojnë për këto gara. Dhe dy raste pra ku dy nga këto kandidatët në zona të ndryshme mendojnë që është shkelur dhe mund të kenë të drejtë, mund të jenë procese të tyre më. Ne kemi mbi 100.000 anëtar. Dhe shpeshherë do të thotë, të shikosh ku janë anëtarët, ka disa që janë në emigracion, verifikimi listave të anëtarëve, të gjitha këto janë çështje aq gjata, sa patjetër do ishte në kushte, atëherë do ishte mashtrim i madh që thoshim s'ka probleme, se do ishin votimet sinkone Verozhës. Zotë Bushati, derisa ka probleme, tregon që ka një gjë reale. Nga 200 kandidat, dy që mund të jenë ankuar apo mendojnë do verifikohen, nuk më duket problem fare. Pyetja e fundit lidhet pikërisht me qenë se po flasim për partinë, ju jeni drejtues i PS-s Tiranë tashmë dhe Tirana është le të themi forca kryesore
e vendit. Besoj do ketë zgjedhje apo është përfunduar? Ka çfarë ndodh me Tirana si kryeqytet? Po? Në statut parashikohet që të ketë dëpreshtohet rasti që sepse në vende të tjera nuk lejohet janë deputetë, duke qenë dhe kryeqytet, mandatohet nga kryesia, pra votimi të bëhet në kryesi. Bashkë në bashkëkryesimin e Tiranës, bashkë me ministrin Spiro Pali, morën vot unanime në kryesinë e Partisë Socialiste për drejtimin e Tiranës. Dhe Tirana ka një status të veçantë. Në të njëjtën kohë jemi drejtues të qarkut të Tiranës, pra që është nga Rogozhina, Kavaja, Kamza, Vora dhe Tirana, pra. Është një status më i veçantë. Gati gjysma e Shqipërisë, kështu që ka dhe një vend vëmendje të veçantë. Dhe një pyetje të fundit, meqense kemi edhe 1 minutë kohë, një nga aladhet e Partisë Demokratike më ka zbuluar në një nga intervistat që kam bërë se kryeministri Rama ka pranuar pranë miqve, partnerëve, kryesisht gjerman, që do ishte i gatshëm të lejonte zgjedhjet lokale në gjysmë të ribënde zgjedhjet lokale në gjysmat e zonave pikërisht aty ku ka patur vetëm një kandidat. Është një thashë them kjo apo është një opsion që mund të ribëhen zgjedhjet të paktën aty ku ka patur vetëm ku PS ka fituar pa kandidat? Nuk mendoj që ka vlerë si argument, aq më tepër që njerëzit kanë votuar dhe nuk kemi ne ata që kthejmë të drejtën qytetarëve të votuar. Në zonat po ku nuk ka sot një kryetar bashkie, siç mund të jetë Shkodra, Vora, ndoshta në një rast tjetër. Patjetër që duhet të ketë zgjedhje, por këtë nuk e vendos Partia Socialiste në vullnetin e saj, që shikon ne po bëjmë dakord se qytetarët kanë votuar, kanë drejt kënë një kryetar të vërtet të mandatuar. Okay. Dhe në rastet ku nuk ka rezultuar tilla, siç e tha Shkodra edhe në një rast që mund të vijoj, patjetër që duhet të ketë zgjedhje dhe për këtë Presidenti i Republikës duhet të ushtrojë detyrën e tij kushtetuese dhe të caktojë një datë zgjedhjesh. Sepse dhe të lësh këto bashki pa zgjedhje, pra ka raste në të gjithë botën që ndodh që për një arsye ose për një tjetër, jep dorëheqjen kryetari i bashkisë larg qoftë, ndron jetë etj etj, bën zgjedhje, pra nuk mund të kemi një presidencë të tillë kaq kokfort që nuk mandaton apo nuk i lejon qytetarëve të votojnë për më të mirin e qytetit të tyre. Pra është absurde, por kjo s'do të thotë që për këtë arsye ose kjo s'do kishte logjikë, do thotë po, do ta bëjmë, po ta bëjmë vetëm për zonat ku kemi kryetar burr. Okej. Okay. Ose do ta bëjmë, po do ta bëjmë për s'ka sens kjo. Aty ku s'ka kryetar, duhet të ketë zgjedhje patjetër. Duhet të ketë zgjedhje pik. Zoti Bushati, të falenderoj për këtë intervistë dhe punë të mbar edhe në vitin 2020, një vit besoj do jetë impenjues edhe për ju. Faleminderit juve. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të bisedës me deputetin e Partisë Socialiste, njëkohësisht nën kryetar të Komisionit të Ekonomisë, zotin Ervin Bushati. Natën e mirë dhe mirupafshim.